Presidentja pro-europiane e Moldavis, Maia Sandu, shpalli fitoren ndaj sfiduesit të saj Aleksandër Stojanolo, një aleat i Rusis, në zgjedhjet presidenciale të përcjella me akuza për ndërhyrje ruse dhe mashtrime zgjedhore. Me 99.7% të votave të numëruara për balotazhin e 3 nëntorit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha se Sandu ka fituar 55.35% të votave, ndërsa Stojanolo 44.65%. Presidentja aktuale ka një epërsi prej 165.000 votash sipas rezultateve. Moldavit i e fituese tha Sandu pak pas mesnatës, fitorja së cilës u forcua nga votat në kryeqytet dhe në diaspor. Sot, të dashur qytetar, ju keni shpëtuar Moldavin për një të ardhme me dinjitet. Presidentja Komisionit Europian Ursula von der Leyen mirë priti rezultatin zgjedhor në Moldavi. Urime e dashura Maia Sandu për fitoren tuaj sonte, duhet një forcë rrallë për të tejkaluar sfidat me të cilat jeni përballur në këto zgjedhje, shkroi von der Leyen në rritin social X. Moldavia mori statusin e vendit kandidat për në BE në vitin 2022 dhe nisi bisedimet e antarësimit në fillim të këtij viti.